Nuk e dëgjova. A keni ndikuar ju me pushtetin që keni vendimin e gjykatës siç ju akuzojnë? Shiko, un e kam thënë dhe përsëris nuk merrem, nuk kam asnjë disponim të merrem me polemika të politikës së gërgërgërit përditshëm. Nëse kemi kohën dispozicion dhe energjit nuk na mungojnë, leti vëm në shërbim të temave që janë tema me vlerë dhe me rëndësi. A i keni gati kandidatët e kurdisë me zyrtarët shqiptarë për të denoncuar rastet e trafikut të drogës? A është kjo shenjë mosbesimi ndaj institucioneve ligjzbatuese shqiptare? Këto janë gjitha komente të politikës së gërgërgërit, nuk kanë lidhje me mua.